Nëse kërkon hapësirat të bollshme publike dhe distancim social, plazhi Talës në Lezhë është zgjedhja duhur. Kjo zonë turistike shumë pak e shfrytëzuar dhe pacënuar nga ndërtimet. Me shumë se 12 kilometra vi bregdetare është në shërbim të pushuesve, të cilët janë kryesisht ditorë. Ata udhëtojnë nga qytetet e tjera të vendit për të kaluar disa orë pranë bregdetit, pavarësisht se për shkak të pandemisë këtë vit numri i tyre është shumë i ulët. Pushuesit vlerësojnë maksimalisht plazhin e Talës, teksa kërkojnë më shumë rregull dhe pastërti. Plazh i mrekullueshëm, i pastër, rona shumë e mirë, vend i bollshëm, po njerëz jo shumë. Jan pak njerëz, jina mbojnë ndërsin. Mbojnë ndërsin njëri me tjetrin. Qishet i pastër, vim kur kemi kohë. Plazhi shumë i mirë, rëra shumë e mirë, dhe kemi vrejtë për ne, publiku që nuk e majmë pastër, se nëshë atik e private, për këto vjem qadrë edhe hedhën petrojnë të rrathë qadrës. Edhe bashkia ose komuna ku shë ka këta, duhet kryoj kushtet, vetë kosha, edhe njerëzit i kultura vetë, ambienti, vetë koshet edhe ti njëriju që ka koshet, tu s'ke, te për te s'ke as i kosh. Ashtë plazhi shumë i mirë, mi fjalë plazhi qetë, edhe ajri i pastër, ujë i ftohtë, njerëz nuk ka shumë. E rëndësishme është që ka plazh publik që s'e kanë pas vite të tjera. Krahasim me vitet e tjera, mi fjalë këtë vit ka më pak njerëz. Ktu si duket ndikon edhe pandemia. Mirë mi fjalë, po edhe pastërtia shumë nuk është në fakt. Ti e shef dhe vetë, nuk është pastërtia mirë. Po mirë, vit për vit vim neve këtu, vit për vit, po mi fjalë nga që na shijon është e mirë veni. Pëlqen që është distanca, 4 metra, e më pëlqen më shumë rana këtu në Italia, pa ne vim. Nga vitin e vit, bregdeti Italës po merë gjithnje me shumë vëmendje, duku këthyrë një nga destinacionet e pëlqyra nga pushues vendas e të huaj.